çdo muaj për vetëm 1000 lekë, 4500 minuta plus, 90 minuta me operatorët e tjerë, 490 megabajt internet. Plus, siç ju akanda. Këtë sezon vitin e ri ua kemi sjell shumë herët. E jani që tani në dyqanet Alt Telekom dhe zgjidhni paketën tuaj ADSL. Internet falas në çdo cep të Shqipërisë deri në fund të vitit. Gëzuar. Minuta plus, 30 minuta me të tjerët, 190 megabajt internet. Plus, si që aga anda.